Drejtori i Policisë së Shtetit Muhamet Rumbullaku dhe zëvendës drejtori i Shërbimit Informativ Shtetëror Olian Kanushi janë dy zyrtarët e radhës që janë sulmuar nga hakerat iranian. Grupi hakerave tashmë i njohur si Homeland Justice, mbrëmjen e kësaj të diele publikuan të dhënat personale të Rumbullakut dhe Kanushit. Në rrjetin Telegram hakerat publikuan listat të cilat paraqisnin udhëtimet që kanë kryer dy zyrtarët jashtë kufijve të Shqipërisë. Ne jemi më afër jush se sa shpirtrat tuaj. Në vend që të zëvendësoni zyrtarët e institucioneve të korruptuara qeveritare, mendoni për reformimin e strukturës korruptive. Çdo lëvizje dhe intervistë drejtuesve të MEK në Shqipëri dhe vende të tjera do të kenë një çmim të rënd për popullin shqiptar, thuhet në mesazhin e Homeland Justice. Grupi i hakerave i është vënë keq vendit tonë kjo pas rrëhimit të mujahedinëve në Mans. Në kampin Ashraf të shndruar një qytet të opozitës iraniane, të cilët njihen ndryshe me emrin mujahedin, jetojnë rreth 3000 iranian. Për shkak të srehimit të tyre, Shqipëria është futur në listën e vendeve jo mike me Republikën Islamike të Iranit. Në shenjakmarrje e për sulmin, kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama do bëjë nga vendi ambasadorin e Republikës Islamike të Iranit në Tiranë dhe të gjithë stafin e tij diplomatik dhe shkëputi marrëdhënie diplomatike me Iranin.